Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e zgjeruar të lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryesia e Kuvendit të Kosovës ka nisur mbajtjen e takimit të mbyllur lidhur me mbajtjen e seancës në të cilën do të votojë për mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë Kurti, të paraqitur nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Ndërkohë Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik i ka kthyer një përgjigje kryetares së Kuvendit në lidhje me mbajtjen e seancës për mocionin e mosbesimit. Në përgjigje të institutit është treguar gatishmëria për të asistuar nëse vendoset që kjo seancë të mbahet. Mirëpo aty theksohet se ky institut nuk interferon në përmbushjen e detyrave kushtetuese të institucioneve. Një nga elementet që është rekomanduar në këtë letër thuhet se është dezinfektimi i hapësirave të punës, kontrolli mjekësor për çdo pjesëmarrës, mbajtja e distancës sociale, pastrimi i duarve e të tjera. Mbajtja e kësaj seance ka polarizuar dhe më shumë partnerët e koalicionit aktual. VB konsideron se në kohën e krizës me koronavirus nuk ka kushte për seancë, ndërsa në Lidhjen Demokratike të Kosovës thonë se mbajtja e seancës nuk do të ishte problem, pasi një e tillë kur ishte votuar buxheti është mbajtur pas paraqitjes së rasteve të para me COVID-19. Për të analizuar zhvillimet e fundit politike në vend dhe rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik në lidhje me mbajtjen e seancës së Kuvendit për mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë Kurti, në lidhje të drejt për drejt kemi analistin Rtk3 Lajme. Albert, përshëndetje, nëse më dëgjon? Përshëndetje, po ju dëgjoj mirë. Zoti Krasniqi, vendimet e marra nga qeveria Kurti kundërshtimi nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi rreth këtyre vendimeve. Pra, si cilësoni ju këtë gjendje momentale në vendin tonë? Po, në kohën kur ne jemi në një krizë shëndetësore, është vërtet e papranueshme që kësaj të shtohet një krizë politike, për shkak se gjithë liderët institucional duhet të jenë në krye detyrës dhe të merren vetëm me një çështje. Dhe kjo është parandalimi për hapjes më tej të kësaj pandemie në mënyrë që të kursejmë shëndetin, pra edhe të jetët e qytetarëve. Tani në këtë moment kur qytetarët janë duke parë edhe një gjendje të tillë, një rivalitet të tillë politik ndërmjet kreut të shtetit dhe kreut të qeverisë, atëherë kjo do të shtoj pasigurinë të ta për shkak se po shohin që liderët të cilët duhet të jenë aty për të ofruar kushte sa më të mira, ata janë duke u marrë në mesvete. Dhe çdo moment, çdo minutë i cila tërheqet nga fokusimi në këtë pandemi, do të ketë pasoja për qytetarët. Të e shohim sot për shembull kur janë ndarë pensionet, pra asistenca sociale për personat të cilët janë në nevojë dhe është aplikuar pra masa e kufizimit të lirisë së lëvizjes. Dhe në këtë kohë, pra, ata duke tentuar që brenda 2 orëve të marrin këto asistenca, rrezikojnë shëndetin e tyre. Dhe nëse ministri i financave dhe i mirëqenies sociale do të ishte më pak i angazhuar të përgjigjet deklaratave të Isa Mustafës, partnerit i tij të koalicionit, do të kishte më shumë kohë që të merrë dhe të mendojë se si do ta bënte një shpërndarje të tillë të asistencës sociale pa rrezikuar shëndetin e qytetarëve. Kjo ndodh pra edhe në kampin tjetër, kështu që kjo është vetëm një shembull që na tregon se nëse liderët institucional nuk janë në krye detyrës, atëherë do të rrezikojnë jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Është shumë për të ardhur keq që nuk ka një koordinim ndërmjet këtyre dy institucioneve, për shkak se do të duhet që të gjitha energjitë e tyre duke i bashkërënduar secili aktivitet të mund ta përballojë më lehtë këtë situatë. Dhe po kemi veprime të cilat në vazhdimsi po provokojnë situata të reja dhe paqartësi për qytetarët. Konsideroj që qeveria ka pasur iniciativë dhe ka një vendim të cilin e ka marrë, i cili është në kundërshtim me kushtetutën, për shkak se përkundër që kushtetuta lejon që me ligj të kufizohet të drejtat themelore, që është liria e lëvizjes në këtë rast, ligjin në të cilën është thirrur qeveria kufizon vetëm për rajone ose në për zona të caktuara, ku ka një shpërthim të epidemisë. Dhe jo në asnjë mënyrë nuk i lejon qeverisë që përmes vendimeve të saj të kufizojë lirinë e lëvizjes në gjithë territorin e Kosovës, pa ulshur atë nëse kjo është e nevojshme apo jo, mirë po vetëm duke interpretuar aspektin juridik të kësaj, qeveria ka marrë një vendim i cili është në kompetencë të kuvendit. Madje për të kufizuar lirinë e lëvizjes, që është një drejtë themelore në gjithë territorin e vendit, kërkohet një bashkërendim i 3 institucioneve. Duhet që të ketë pëlqim ndërmjet presidentit dhe kryeministrit, dhe që ata pastaj
presidentit t'i propozoj kuvendit dhe tjetë kuvendi institucioni cili jep fjalën e fundit nëse duhet shpallë gjendja e zakonshme, pra nëse është rrezikuar i gjithë territori dhe duhet mirë një masë i tillë, dhe kështu që ata ta japin fjalën e fundit për të kufizuar një të drejtë themelore, pra që është liria e lëvizjes. Kështu që duhet të kemi parasysh kompetencat e veta secili institucion dhe mos të bëj tejkalime në këtë periudhë e cila është vërtet e ndihshme. Zoti Krasniqi, vendimet e marra mbrëm nga qeveria Kurti, tashmë janë kundërshtuar edhe nga presidenti i shtetit, zoti Hashim Thaçi. Ai përveç kësaj ka dërguar në gjykatën kushtetuese, sepse thotë që këto vendime janë antikushtetuese. Pra një mosdakordancë totale në mes të qeverisë Kurti dhe presidentit Thaçi. Ku po na shpije e gjithë kjo situatë nga këto ngjarjet e fundit, sidomos pasi që jemi edhe në një gjendje të jashtëzakonshme nga COVID-19. Po presidenti ka në mandatin e tij kushtetues pra që të sfidoj vendimet e qeverisë në gjykatën kushtetuese, atëherë kur në mendimin e tij ka, do të thotë, një tejkalim, pra dhe kur konsideron që këto ligje mund të mos jenë në përputhje me kushtetutën. Kështu që presidenti ka bërë mirë që është i drejtuar gjykatës kushtetuese dhe kjo e fundit do duhet që këta të trajtonte me dispozitën e cila jepet në ligjin për gjykatën kushtetuese në kuadër të gjendjes së jashtëzakonshme, për shkak se po kufizohen liritë themelore dhe kështu të marrë një vendim brenda 24 orëve, që do ndihmonte shumë në qartësimin e mëtejm të kësaj situate dhe do të ndikonte në një lloj tensionimi i gjithë kësaj gjendje e cila ka ndodhur. Mirë, po në anën tjetër duhet të theksuar që presidenti thotë që ka bërë një gabim shumë të madh kur ka thirrur për mos bindje publike, nuk i tolerohet një gjë e tillë kreut të shtetit dhe nuk do duhet që ai në këtë mënyrë pra të kundërshtonte nëse vendimi i qeverisë sipas tij ka qenë në kundërshtim me kushtetutën. Kështu që presidenti do duhet që të zbrapsej nga ky konstatim i tij, pa shumë e bëri në një konferencë të sotme përmendja, por do duhet të ishte pra në mënyrë të qartë, kurse qeveria të pres pra sa më parë që gjykata kushtetuese ta marrë një vendim para se ta shtrijë gjithë autoritetin e saj. Kur jemi në një gjendje të tillë të jashtëzakonshme, pra zgjerohen më shumë fuqia e shtetit dhe shkon në dëm pra të lirive themelore. Është natyrisht që kjo është e lejuar edhe me kushtetutë, por që do duhet që kjo të bëj përmes normave juridike dhe kushtetuese të cilat janë të parapara. Zoti Krasniqi, kthehemi edhe një herë mocionit të mosbesimit për qeverinë Kurti. Sot pra Instituti Kombëtar i Shëndetësisë e ka dhënë dritën e gjelbër, ashtu të themi, që seanca plenare e thirrur e iniciuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës edhe mund të mbahet në kushte normale, por që lëvizja vetëvendosje ka qenë ajo e cila ka thënë që në këto kushte të jashtëzakonshme nuk do duhet të mbahej seanca. Lidhja Demokratike e Kosovës ka qenë ajo e cila ka thënë që në këto kushte kemi mbajtur seancën edhe për finalizimin e buxhetit. Pra, ju si e cilësoni këtë gjendje? A do duhej realisht të mbahej seanca për mosbesim ndaj qeverisë Kurti, pra rrëzimin e qeverisë Kurti, apo nuk do duhej të mbahej në këto kushte në cilat aktualisht edhe jemi? Po, në konsideroj që është e gabuar që në këtë moment pra të iniciohet një mocion i mosbesimit ndaj qeverisë, për shkak se qeveria do duhet pra ta kryejë punën e saj të cilën e ka marrë përsipër dhe nuk kemi parë ankesa sa i përket menaxhimit të situatës pandemisë. Pra ka vlerësime më të larta qoftë nga institucionet vendore, por edhe ato ndërkombëtare, ka shi Ministrisë së Shëndetësisë në veçantë, Ministrisë së Infrastrukturës, të Arsimit, pra po kryejnë punën e tyre brenda mundësive të cilat i kanë qoftë buxhetore, qoftë kapacitetet të brendshme. Kështu që në këtë drejtim mendoj që ka qenë një hap i gabuar inicimi i mocionit në këtë periudhë dhe është dashur të pritet pra që tejkalohet kjo situatë dhe pastaj të shihen modalitetet e tjera të cilat do duhet të ndërmerreshin. Për shkak se nuk ka pasur një rrezik të përgjithshëm nga një qeveri e cila ka qenë jo legjitime në kryerjen e punëve të saj. Mirë po, kësaj i kanë kontribut të dy partnerët e koalicionit, edhe shkarkimi i zotit Veliut, pra është një lloj provokimi i cili çon në këtë situatë, për shkak se jam i sigurt që zotri Kurti ka pasur parasysh se çfarë do të nënkuptonte
shkarkimi i ministrit të LDK-s në kundërshtim me marrëveshjen të cilën e kanë pasur, dhe të njëjtën kohë pra LDK e cila është nxitur pra në këtë fazë duke u thirrur në rrezikimin e marrëdhënieve me SHBA-t dhe kjo mendoj që nuk qëndron në këtë fazë për shkak se gjitha vendet janë të preokupuara me këtë sfidë pra me të cilën janë duke u përballë dhe jo me atë se çfarë po ndodh në politikën e jashtme. Kështu që kjo ka mundur të pritet pra në këtë periudhë dhe mos të iniciohet. Sa i përket aspekteve ligjore, pra ato çfarë thotë edhe rregullorja e punës kuvendit, por edhe kushtetuta e Kosovës, nuk ka pengesa për të mbajtur një seancë të tillë. Për shkak se ka një vullnet të 40 deputetëve, ashtu siç kërkohet me kushtetut, që të iniciojë një mocion të mosbesimi ndaj qeverisë, dhe kjo nuk ka kufizim se në cilën periudhë duhet të bëhet. Kryesia e kuvendit është obliguar që jo më herë se 2 dhe jo më vonë se 5 ditë të realizoj këtë kërkesë të deputetëve. Dhe kështu nuk është në mandatin as të kryesisë tash që të pengoj, por është në detyrë dhe përgjegjësitë e saj që të gjej forma të realizoj këtë seancë plenare. Është kërkuar mendimi i Institutit të Shëndetësisë, po është një vendim pra korrekt që ata nuk kanë dashur të përzihen në këto konfliktet politike të cilat po ndodhin dhe kanë afruar asistencën e tyre që besoj që është e mirë se ardhur për këtë seancë. Unë personalisht nuk jam i thirrur për të treguar se a ka kushte, a nuk ka në kuvend të Kosovës, mirë po kuvendi pra ka në dispozicion edhe hapësira të tjera për shkak se në rregullorja mëson një gjë të tillë që kudo që janë 61 deputet e më shumë, një seancë cila thirret në mënyrë të rregullt, ajo mund të mbahet dhe quhet seancë plenare. Qoftë ky ndonjë stadium i futbollit apo ndonjë park publik, kudo qoftë hapësinë ose tjetër që është më mbyllur, ndonjë palestër sportive, mund të mbahet seanca pra dhe nuk e pengon gjendja e pandemisë e cila është. Madje edhe kur ka një gjendje të jashtëzakonshme që mund të jemi edhe një gjendje lufte, kushtetuta parashet që kuvendi nuk mund të shpërndahet, pra edhe nëse s'ka dhënë mandati i tij pra të cilin e kanë pasur për 4 vite, duhet të vazhdohet mandati për aq kohë sa vazhdon gjendja e jashtëzakonshme. Kështu që vendi nuk mund të mbetet pa kuvend dhe asnjë institucion tjetër nuk mund ta suspendojë punën e kuvendit të Kosovës. Zoti Krasniqin, ne të falenderojmë shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë. Faleminderit. Mbesim edhe në tutje me lajmet e fundit. Presidenti Hashim Thaçi, e ka dërguar në gjykatën kushtetuese vendimin e qeverisë për kufizimin e lirisë së lëvizjes që është marrë në kuadër të masave për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Pas vendimit të qeverisë e Kosovës, vendim anti-kushtetues, si president i vendit, duke respektuar në tërësi kompetencat kushtetuese dhe ligjore, kam vendosur që ti drejtohem gjykatës kushtetuese me kërkesë për interpretim të çështjes së përputhshmërisë së vendimit të qeverisë së Republikës së Kosovës numër 0115 datë 23.03.2020 me Kushtetutën e Republikës së Kosovës lidhur me kufizimin e të drejtat dhe lirive themelore që mbrohen me kushtetutë. Kemi kërkuar që në një tarme të afërt, pasi që dhe situatave që është emergjente, pra kemi bërë kërkesë për mos të përkohshme fillimisht nga gjykata kushtetuese e Kosovës, ndërsa se përket zhvillimeve tjera përsëri të theksoj të nderuar qytetarët e Republikës së Kosovës se mbi Kushtetutën e Kosovës nuk qëndron askush nuk qëndron mbi ligjin, askush nuk ka drejt të shkel Kushtetutën dhe ligjet për asnjë agjendë politike. Shëndeti publik është mbi të gjitha, mbi çdo agjendë, ideologji apo parti.
Kryeministri Albin Kurti përmes një shkrimi në rrjetin social Facebook ka kërkuar nga qytetarët që të respektojnë vendimet e qeverisë dhe rekomandimet e IKSHPK-s. Kurti ka thënë se vendimi për kufizimin e lëvizjes ka ardhur nga rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Numri i të infektuarve mund të rritet edhe më shumë. Prandaj është e domosdoshme që të gjithë ndjekin vendimet e qeverisë dhe udhëzimet e profesionistëve, ka shkruar Kryeministri Kurti. Të dashur qytetar, zbatoni masat qeveritare që ta mundim virusin, rrini të pastër, rrini në distancë dhe rrini në shtëpi, ka shkruar ndër të tjera Kurti. Shtetet e Kuintit u kanë bërë thirrje të gjithë liderëve institucional dhe politik që në këtë moment të vështirë për Kosovën të përqendrohen në COVID-19, duke respektuar dispozitat kushtetuese dhe autoritetin që u është besuar atyre përmes kushtetutës. Në këtë moment kritik, i nxisim ata të ruajnë dhe sigurojnë integritetin dhe funksionalitetin e qeverisë dhe institucioneve të Kosovës dhe të japin përparësi luftës kundër COVID-19 në Kosovë e jo politikës, duke u kujtuar se vendet kanë marrë të gjitha masat të jashtëzakonshme në këtë drejtim, thuhet në reagimin e shteteve të Kuintit. Edhe Bashkimi Evropian përmes një reagimi u ka bërë thirrje të gjithë udhëheqësve të institucioneve që të punojnë së bashku në respektim të plot të Kushtetutës së Kosovës dhe ta drejtojnë tërë energjinë dhe mundin e tyre drejt luftimit të pandemisë dhe ofrimit të sigurisë për popullin e Kosovës. Menjëherë pas reagimit të shteteve të Kuintit, presidenti Hashim Thaçi e ka mirëpritur komunikatën e Kuintit për respektimin e kushtetutës, ligjeve dhe fokusimin në luftën kundër koronavirusit. Në rrjetin social Twitter, Thaçi ka shkruar se në këto rrethana duhet shpallur gjendje e jashtëzakonshme. Mirëqenia e qytetarëve tanë është thelbësore, kështu që ne duhet ta shpallim gjendjen e jashtëzakonshme, ka shkruar Thaçi në Twitter. Në Kosovë ka filluar zbatimi i vendimit të qeverisë që kufizon lirinë e lëvizjes së qytetarëve si masë parandaluese për përhapjen e koronavirusit. Se cilat janë këto masa, detaje na sjell raporti në vazhdim. Janë 5 pika të vendimit të qeverisë së Kosovës të vendosura të hënën në mbrëmje e që kanë të bëjnë me situatën e krijuar për kitazim me pandeminë e koronavirusit në vendin tonë. Nga 24 marsi ndalohet qarkullimi i tërësishëm nga ora 10 deri në orën 16 e pastaj nga ora 20 deri në orën 6 të mëngjesit të ditës pasuese. Në këtë rast bëjmë përjashtim ata që dalin për nevoja mjekësore, prodhim, furnizim dhe shitje të mallrave esenciale, përfshirë edhe ata që kanë të bëjnë me menaxhimin e pandemisë. Në pikën e dytë të vendimit, qeveria përcakton edhe operatorët, punëtorët e të cilave mund të lëvizin brenda kohës së caktuar për ndalim e që përcaktohen nga Ministria e Ekonomisë, në mënyrë që të sigurohet funksionim i zinxhirit të furnizimit. Në pikën e tretë të vendimit, megjithatë përcaktohet se dhe këto lëvizje në rrugë nuk mund të jenë nga më shumë se 2 persona njëherësh e gjithashtu duke mbajtur distancën prej 2 metrash. Ekzekutivi i vendit përcakton në pikën e 4 të vendimit se tubimet në të gjitha mjediset private e publike të hapura e mbyllura, përveç kur është e domosdoshme për të kryer detyrat e punës që kanë të bëjnë me parandalimin e pandemisë, janë të ndaluara. Në këtë rast, edhe ceremonitë e varrimit duhet të bëhen me sa më pak persona. Ky vendim qeveria kërkon që të respektohet nga të gjitha institucionet, të cilat obligohen ta zbatojnë menjëherë. E lidhur me masat që i ka ndërmarrë qeveria për kufizimin e lëvizjes së qytetarëve, kemi tani në lidhje të drejt për drejt gazetarin ton Gent Rashiti. Gent, përshëndetje. Duket sigurisht tek salla 1 tetori. Gent, si po duket situata në qytet, apo gjejmë zbatim vendimet tashmë të marra nga qeveria Kurti? Atëherë sigurisht që masat po zbatohen, por nuk mund të themi se po zbatohen plotësisht pasi gjatë ditës që kemi qëndruar në kryeqytet ne kemi parë lëvizje pjesërisht të shumta të qytetarëve dhe të makinave, sigurisht urdhrave të qeverisë i është përgjigjur policia e Kosovës, e cila ka dalë nëpër qytet dhe ka shpërndar kopje fizike të këtij vendimit tek qytetarët të cilët kanë vendosur të mos e zbatojnë vendimin e qeverisë, kjo pas kundërthënieve edhe të djeshme nga ana e presidentit, i cili ka quajtur këtë vendim të kundërligjshëm dhe antikushtetues, ndërkaq për këtë edhe ka kërkuar interpretim ligjor nga gjykata kushtetuese për vendimin e sotëm të djeshëm vërtet të qeverisë.
ne gjatë ditës kemi qëndruar edhe në për markete dhe kemi vizituar fura të ndryshme të cilat janë të obliguar të punojnë kushtimisht edhe në orën policore, të cilën po e quajmë. Ata janë ankuar, sidomos furtarët, pasi kanë thënë që para orës 10 ka pasur frekuentim të shumë të qytetarëve me disa raste ku nuk kanë mundur as të respektojnë rregullat e distancës në luftën kundër koronavirusit, pasi deri në orën 10 kanë nxituar të blejnë produktet e tyre dhe mbas orës 10 pastaj furtarët kanë thënë se nuk i ka vizituar pothuajse askush duke i mbetur kështu produktet në raftet e tyre. Të njëjtat probleme i kanë pasur edhe marketet në kryeqytet, mirëpo edhe të parët dhe të dytët kanë thënë se do të vazhdojnë të respektojnë rregullat e punës dhe do të punojnë edhe në kohën e ndalimit të lëvizjes të qytetarëve. Atëherë, tani sa jemi duke folur po shihen edhe veturat të cilët po lëvizin, sigurisht ndoshta disa prej tyre janë edhe me leje të lëvizjes nëpër kryeqytet, por nuk mund të themi se është duke zbatuar plotësisht ky vendim nga qytetarët e kryeqytetit. Po e kalojmë lidhjen në studio. Gen, ne të falenderojmë për gjitha këto informacione, sidomos për këtë paraqitje, base që je edhe duke raportuar, jo dhe në kushte as të favorshme atmosferike. Kështu që faleminderit, Genti. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Ka shkuar në 61 numri të prekurve nga koronavirusi në Kosovë. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik njoftoi mbrëm se janë testuar 100 mostra të marra të personave që kanë qenë në kontakt të afërt me rastet e konfirmuara dhe të gjithë kanë qenë në vetë izolim. Nga këto mostra të marra për testim në virusin COVID-19, 26 prej tyre kanë rezultuar pozitive. Nga 26 rastet e konfirmuara, të gjitha janë kontakte të gjurmuara të rasteve pozitive familjar dhe kontakte të ngushta të detektuara përmes hulumtimit aktiv epidemiologjik. Prej tyre 14 raste janë nga komuna e Malishevës, 11 raste nga Gjilani dhe 1 rast nga Gjakova. Të nderuar shikues, do të lidhemi përsëri drejt për drejt tani me kolegën Jehona Zhitia, e cila është aktualisht në repartin e ginekologjisë për të njoftuar më shumë materialet e fundit nga ky repart. Jehona, përshëndetje, nëse më dëgjon, si është aktualisht gjendja në këtë repart? A ka pasur lindje në këtë ditë të fundit dhe si po shkon në tërpuna atje në këtë kohë pandemie? Po ju dëgjoj, derisa në krejt botën edhe në Kosovë po flitet për një pandemi e cila çdo ditë pothuajse po merr jetë njerëzish. Në klinikën ginekologjike në QKUK çdo ditë po vinë në këtë botë jetra të reja. Se si po shkon gjithë puna në këtë klinik, sa lindje ka ndodhur gjatë këtyre ditëve kur Kosova po përballet me pandemin koronavirus. Do të mësojmë shumë detaje gjatë një interviste me drejtorin e kësaj klinike, zotëria Jakub Ismani. Përshëndetje, doktor, faleminderit për gatishmërinë. Si po ecën puna në klinikën që ju drejtoni? Përshëndetje edhe për teleshoqëruesit e Radio Televizionit të Kosovës, duke dëshuar një ditë të mbarë dhe të mirë. Në klinikën obstetrike ginekologjike punohet pa ndalë, është punë specifike, do të lindjet nuk mund të stopohen, nuk mund të ndalen, kështu që ne e kryjm punën normalisht. Vetëm gjatë javës së kaluar kemi pas 185 lindje, kemi pas 4 lindje me BNS dhe 3 lindje me treneq. Do të gjitha pacientët kanë qenë, të gjitha bebat kanë qenë mirë, të gjitha pacientët në gjendjen më të mirë. Do të thotë, ne kemi bërë reduktimin e operacioneve elektive me përjashtim të karcinoma apo operacioneve ginekologjike urgjente. Sa lindje kemi pas gjatë 24 orëshit të fundit, doktor? Jemi pikrisht në repartin e sallës së lindjes, po shohim lëvizjet e infermiereve, ato po kryejnë punën e tyre. Sa lindje u bën sot? Dje kemi pas 18 lindje, kurse deri në këtë moment kemi pas 13 lindje në klinikën obstetrike ginekologjike. Të gjitha lindjet janë duke shkuar mirë, do të jemi një mobilizim maksimal e gjithë personelit. Kemi bërë reduktimin e personelit për shkak të smundjes koronavirusit, kemi bërë reduktimin, mirë po ai personeli cili është në detyrë në punë, është të kryer punën maksimalisht me vullnet, me zell dhe të gjithë së bashku ta kalojmë këtë krizë, këtë smundje, këtë pandemi e cila ka trazuar tërë botën. Po mendoj se përkundër lidhjeve edhe ne jemi duke i zbatuar masat e dezinfektimit, do të thotë kemi bërë dezinfektimin të gjithë klinikës, edhe ne po insistojmë, po angazhohemi që të ruajmë, që të zbatojmë udhëzimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, do të thotë distanca, larja durve, maskave e gjitha tjera.
Po shoh që stafi është i pajisur me maska, me dorza dhe veshje adekuate specifike në mbrojtje të koronavirusit, por drejtori derisa po prisnim për të inkuadruar drejt për drejt në Rtk, ju më thatë që keni edhe një dhomë të veçantë për ato paciente që mund të vinë me simptomatologji se mund të jenë të dyshuara me COVID-19. A keni pas raste të tilla? Kemi pas paciente që kanë orë me temperaturë, do të në ambullantën e pranimit është personeli cili ma temperaturën çdo pacienti, me qoftë se vërim që ka diçka dyshimt, është një dhomë e veçantë ku bëhet izolimi i pacientes, mirët anamneza epidemiologjike. Me qoftë se ka ndoj specifik, konsultohemi me mjekët e infektivës apo të pulmologjisë, po ashtu kemi edhe një dhomë në reportin në katin e parë, një dhomë e cila është e izoluar për ato me temperaturë, po ashtu kemi edhe boksin e veçantë, boksin septik, si dhe sallën operacion të veçantë. Dash zoti dhe fatmirë se derisat nuk kemi pasur asnjë rast të dyshimt në koronavirus, edhe dash zoti që mos të kemi edhe. Por nëse kjo do të ndodhë, do të thotë klinika ginekologjike ka edhe sallën e lindjes të veçantë edhe ato operative, por edhe dhomën e veçantë për gratë që mund të jenë të dyshuara apo të konfirmuara me COVID dhe në njëjtën kohë janë në proces të lindjes. Do të kemi edhe dhomën e veçantë, dhomën në katin e parë ku është dhoma izolimit, ja kështu pranë kemi edhe boksin septik i cili shërbin vetëm për lindje me pacientët që kanë me temperaturë apo me një simptom të dyshimt, po ashtu kemi edhe sallën e operacionit e cila është e veçantë e dedikuar vetëm për lindjet me temperaturë apo me ndonjë simptom. Si qëndroni me maska, dorza, dezinfektues në gjithë klinikën po flas? Me thënë drejtën deri me tash jemi të furnizuar mirë, dash zoti që mos të kemi nevojë, nuk di për rezervat sa ka, mirë po kërkesat e cilat i bëjnë në laboratorën qendrore, neve na japin, për momentin kemi edhe dorza, edhe maska, edhe personeli është i pajisur me mantilla, kështu që derisa nuk kemi ndonjë rast të konfirmuar, atë kemi material të mjaftueshëm për momentin për të dalë ballë kësaj pandemie. Shpresoj që deri në fund të kësaj pandemie të jetë gjithçka qetë në klinikën tuaj. Natyrisht po ju pret shumë punë, sepse kemi raste të grave që po presin për lindje. Unë ju falenderoj doktor për kohën. Faleminderit edhe për ju, kisha bërë një apel që të gjithë shqiptarëve, të gjithë kosovarëve, të gjithë popullit që të na ndihmojnë ata neve duke qëndruar në shtëpi, e ne do ndihma më e madhe për ta është që të qëndrojnë në shtëpi, e ne duke i zbatuar masat, qëndrimi larg, larja durve, që të kalojmë gjithë së bashku këtë sfidë, këtë pandemi. Faleminderit edhe për ju. Faleminderit shumë me mesazhin e doktorit Jakub Krasniqi, i cili e ndau në fakt Jakub Ismaili, më falni. Jakub Krasniqi është ish kryeparlamentari i Kuvendit të Kosovës, por këto kohëve të fundit, doktor, zhvillimet politike dhe ato shëndetësore si duket janë ndërlidhur me njëra tjetrën. Me këtë mesazh ne po e shkëpusim këtë linje të drejt për drejt nga salla e lindjes në klinikën ginekologjike obstetrike për t'ju lënë me pamje kameramani ynë Gramos Ademi do të mundohet fokusojnë ndonjë kuadër derisa motrat po punojnë, meqense për shkak të privatësisë tutje nuk kemi mundësi të ju japim pamje filmike të drejt për drejta, por deri në pikën ku nuk shkelet privatësia. Kalojmë linjën tek ju në studio, Djelza. Po Jona, faleminderit shumë edhe për intervistën me doktorin Ismaili dhe për këto pamje të drejt për drejta që teleshikuesit tanë janë në gjendje të i shohin. Do t'i lëmë edhe për pak qaste me këto pamje, apo? Si duket nuk kemi edhe ndonjë gjë që i avlen të mbahet edhe më tutje me këto pamje. Ne vazhdojmë me informacionet të tjera. Ministri i FSK-s Anton Çuni ka thënë se ushtria e Kosovës është e gatshme të ofrojë ndihmë në situatën e krijuar nëse një gjë e tillë kërkohet prej saj. Ai e bëri këtë deklaratë në programin e mëngjesit në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ne jemi në koordinim me gjitha institucionet e Kosovës, edhe në momentin kur shteren ato mundësit e autoriteteve civile dhe kur të kërkohet nga ne jemi të gatshëm të akomodojmë një numër solid të qytetarëve të cilët rrezikohen nga pandemia, po ashtu edhe një numër të tyre që me kapacitetet tona edhe të i trajtojmë brenda instanimeve ushtarake që i kemi brenda FSK-s.
Natyrisht që jemi të interesuar me tërë ato kapacitetet e personelit, teknikës dhe taktikave të cilat ne i përdorim, të dalim në ndihmë autoriteteve civile. Do thotë është një spektër i gjerë i njësive të specializuara, të cilat me trajnime të ndryshme janë të certifikuar, po ashtu janë treguar në disa raste edhe jashtë Kosovës, kur kanë ofruar ndihmë qytetarëve në çfarë do krize që kanë qenë ata. Të nderuar shikues, për të diskutuar në lidhje me masat e sigurisë në vendin tonë, tani do të idhemi në linjë të drejt për drejt, me njohësin e çështjeve të sigurisë në vendin tonë Nureddin Ibishi. Zoti Ibishi, përshëndetje dhe faleminderit për këtë paraqitje të drejt për drejt. Përshëndetje. Zoti Ibishi, si cilësoni masat e fundit të sigurisë të cilat i ka marrë qeveria e Kosovës mbram? Pa hyrë në aspektin juridik të autorizimeve, pasi që ne ende nuk kemi të shpallët zënë jashtëzakonshme. Institucionet e sektorit sigurisë vazhdojnë të zbatojnë edhe pushtetit lokal në Ministria e Shëndetësisë, zbatojnë masat e rekomanduarat të qeverisë lidhur me gjendjen pra emergjente, të lidhur me masat që duhet të përballen edhe institucionet e shëndetësisë, po njëkohësisht edhe sektori sigurisë, po edhe pushteti lokal në vendet ku janë përfshirë me koronavirus. Zoti Ibishi, në njërën anë, qeveria Kosovës kërkon zbatimin e vendimeve të marra, ndërkohë që presidenti ka dërguar në gjykatën kushtetuese vendimin e marrë nga qeveria, duke i quajtur si një akt jo kushtetues. Pra, realisht jemi në një gjendje ku presidenca dhe qeveria marrë vendime të kundërta me njëra tjetrën dhe kësaj nuk po gjejnë ndonjë dakordans në mesvete. Si duhet cilën qytetarët e Kosovës në këtë kohë kur realisht dëgjojmë vendime të cilat në një anë lipsët zbatimi i tyre, e në anën tjetër kërkohet mos zbatimi i tyre? Po për kraj grupën e Quintit edhe antarët e Bashkimit Evropian, gjithsesi Këshilli i Bashkimit Evropian që ka dhënë rekomandime që për momentin të fokusohemi në çështjet jetike që ka të bëjnë përballimin me koronavirusin, e më pak më mirë me çështjen e kompetencave dhe realisht edhe zbatimin e kushtetuesve, pasi që këtu pra e kemi një konfuzion të tërë të aspektit edhe të kompetencave, pra lidhet me shpalljen e kësaj gjendje, për cilën kufizohen drejta e lëvizjes, tipe drejtave të njeriut. Pra, realisht është dashur të shpallet gjendja e jashtëzakonshme për mujt të dhënë këto kufizime. Tash unë s'do të hyj në kompetencat qoftë të presidentit apo të kryeministrit, por realisht është dashur që ashtu si përshkruhet edhe me kushtetut, pra të zbatohen ato qysh me kohë, me qëllim që të vendosen masat ashtu si përshkruan akti më i lartë i shtetit kushtetuta. Por sido që të jetë institucion sektorit sigurisë, pra dhe të shëndetësisë edhe pushteti lokal vazhdojnë të zbatojnë ato pra urdhëresat gjithsesi masat që janë parashikuar nga qeveria, edhe ajo që ka dëgjojnë përmes portaleve që presidenti aktual ka dërguar lëndë në gjykatën kushtetuese dhe pritet që ajo të zgjedhë. Mendoj se kjo është ndoshta një mënyrë më mirë që të kalohet kjo situatë se të vjen deri te një përplasje rreth apo një konfuzion rreth kompetencave që presidenti apo qeverisë këtë rast. Zoti Ibishi, sa na kontribuojnë këto përplasje duke pasur parasysh krizën edhe të pandemisë COVID-19 në vendin tonë? Pra dy ngjarje të cilat po shkojnë paralel. Në një anë pandemia COVID-19 që po merr përmasa gjithnjë e më të mëdha, në anën tjetër qeveria e Kosovës e cila nuk po mund të arrijë një le të themi një rehati në këtë kohë. Po mendoj që ne kemi shtetin funksional, i ka gjitha institucionet edhe pushtetit lokal dhe qendror, po edhe niveleve të ndryshme, pra ne jemi një republikë parlamentare, ato do të respektohet. Ka qenë e rrugës që do të jetë një raport i mirëfillt i bashkëpunimit mes presidentit edhe kryeministrit, pra ashtu përshkruan edhe
kushtetuta kur ka të bëjë me aspektin e vënies së gjendit jashtëzakonshme, kur do të mirët të mbledhet Këshilli i Sigurisë, farësh të mbledhet dhe bazë rekomandimeve të Këshillit të Sigurisë të mirët vendimi gjithsesi të marrëveshje me presidentin me kryeministrin të bëjnë apo kryeministri të bie pra dekretin për shpalljen gjendjes jashtëzakonshme, madje brenda 48 orësh është dashur që kuvendi të shpall apo të revokojë këtë gjendje të jashtëzakonshme pra në bazë kërkesës së presidentit. Mirë po ajo nuk u zbatua dhe tash jemi në situatën çfarë jemi duke funksionuar në bazë të vendimit të qeverisë, këtë rast kryeministrit edhe presim rreth epilogun e gjykatës kushtetuese të shohim rrjedhën më teme. Tash nuk duhet të paragjykoj realisht e kemi një konfuzion aspektin e zbatimit të kompetencave kushtetuese të dy autoriteteve, presidentit dhe kryeministrit. Zoti i bishte edhe një pyetje fare në fund të kësaj paraqitje të drejt për drejt. A pritni ju që të bie qeveria Kurti nga mocioni i mosbesimit të cilën Lidhja Demokratike e Kosovës e ka iniciuar dhe po vazhdon edhe më tutje me këtë, që i bie që është e përcaktuar në këtë rrezimin e qeverisë Kurti. Ju a pritni që të shkarkohet kjo qeveri apo do të vazhdohet në këto rrethana të jashtëzakonshme? Për mua është prioritet shëndeti publik, shëndeti qytetarëve, edhe vetëm qytetarët tonë, po edhe gjithë atyre prezent misionarëve ndërkombëtarë, përfaqësie diplomatike, çfarë kemi këtu përveç shtetësve të Kosovës, edhe mysafirët e tjerë, kjo është prioriteti im në aspektin e sigurisë. Ndërsa çështjet e tjera mendoj që mund të presin. Zoti i bishti edhe një pyetje fare në fund, sepse ma bëjnë me dije edhe nga regjia. A mund të na japësh një mendim rreth deklarimeve të një njohësit të teologjisë dhe një gazetari i njohur si Olsi Yazegjiu, i cili ka bërë thirrje realisht për kryengritje, i cili ka dhënë një verzion të tij duke thënë që virusi korona është bërë nga amerikanët, përkatësisht me qëllim të përfitimit të bankave amerikane. Ju si cilësoni këto deklarime nga ana e Olsi Yazegjiut, njohësit të teologjisë? Olsi Yazegjiu është i njohur, një teolog, publicist edhe votues, them ashtu, publicist. Mirë po, ai është një ekstremist, edhe një rusofil apo serbofil. Deklarimet e tij, sidomos tash në 20 vite pas bombardimeve të NATO-s, ku filloi edhe iniciativa për çlimin e Kosovës, ai vazhdon me ekstremizmin e vet të papar, duke dhënë komente ndryshme rreth kise analiza fabrikuara nga laboratorët e Moskës se gjatë bombardimeve të NATO-s është përdorur uranium i varfëruar, deri tek e fundit çfarë ju përmendet që shtetet janë shtetet sajura, them apo ashtu të dështuara, edhe Shqipëria dhe Kosova duke quajtur autoritetet e tyre me emërtime ndryshme, Tiranë, kriminale të tjera. Pra është një përfaqësues i një vije tipike ortodokse që bën lidhje edhe me kisën me botën ortodokse islame, edhe është po edhe në postime të ndryshme, pra duke filluar jo vetëm në aspektin ndaj Kosovës, po edhe ndaj Shqipërisë, po edhe në çështjen si anti-amerikan, kur e shun këtë koronavirusin si shtatori i dytë, pas 11 shtatorit të 2001-ës, kur qëllimi i saj është që të shkatroj jo më islami, sikur që shun atë termin shtator, po të shkatroj specie njerëzore. Pra këtë ndo ekstremizma është një tipi papar, plus është Balkan Info, është një portal ekstremist sërb me të cilën vetëm shqiptar që ka dalë aty, nëse është shqiptar i njëjti, pra Yazegjiu, pasi që edhe emri i tij nuk flet shumë edhe vetë këso kur shkruan nuk e shkruan gjuhën shqipe, po ku ta diun turke apo një alfabet tjetër, edhe çështje tjera që direkt lidhen me Kosovën, postimi i tij nga Zemestan me 3 gishta sërb, duke ngritur 3 gishtat që
është një fymje ndaj në këtë rast ndaj shqiptarëve, kosovarëve këtu. Edhe çështje tjera që lidhen tash fundi edhe me vizitën e tij në Krimen e okupuar ruse, edhe normal daljen në ambasadën ruse, në mbrojtja ruse në një konferencë në hotelin Tirana, e shumë çka tjetër që do më flet për një ekstremist të papar që predikon një formë luftën kundër perëndimit, atë në mbështetje të vllaznisë ruso apo ortodokso islame. Pra mendoj që është e tepër flitë për të, për arsye se ai është për mua është i shkputur nga mendja, për arsye se çështjet e tij janë jo të palogjikshme, po janë aq ekstremiste sa realisht nuk ka vlerë të flasim, po është pa kuptim se si ai me gjithë këto, me gjithë këtë ekstremizëm edhe këtë qasje të pafund të fyrjeve, të denigrimit të shtetësisë, po edhe vetë kombit shqiptar, përgjithësi, pasi që ky publikon edhe shumë, edhe konferenca, edhe në botimet të ndryshme, që thotë se është edhe doktor i shkencave, ka studiuar kohën apo shtetet që kanë qenë në okupimin otoman, edhe ato që kanë dalë nga pas pushtimit osman që sapo krijuara, mirë po çdo herë flet me fjalë denigruese për shqiptarët, në veçanti dy shtetet tash janë shumë shqiptare, pra Shqipërinë dhe Kosovën. Zoti Bishi, kënaqësi të ju kishim në këtë paraqitje të drejt për drejt. Faleminderit shumë. Faleminderit nga ju. Mbesim edhe më tutje në këtë pyetjen e fundit që i adresova edhe zotit Ibishi. Pra, Olci Yazigjiu është njohës i teologjisë, një gazetar i cili jeton dhe vepron në Shqipëri. Në rrjetet sociale tash sa kohë po bën thirrje për rebelim ndaj masave që ka marrë Republika e Shqipërisë në mbrojtje ndaj koronavirusit. Ai ka dhënë mendime duke thënë se virusi korona është bërë nga amerikanët, përkatësisht me qëllim të përfitimit të bankave amerikane. Rtk Lajme ka marrë qëndrimin edhe të njërit prej zyrtarëve të institucioneve të sigurisë në Kosovë që për arsye profesionale nuk pranoi të prezantohet. Në prononcimin lidhur me Olci Yazigjiu, na i thanë se Yazigjiu është i njohur për qëndrimet destruktive ndaj Republikës së Kosovës dhe interesave strategjike të shtetit tonë. Po i njëjti përmes kësaj fotografie ngrit 3 gishta simboli serbëve dhe thret kryengritje ndaj shtetit shqiptar dhe ofendon në këtë mënyrë edhe kosovarët. Gjilani është ndër komunat me të prekura nga koronavirusi ku janë raportuar 11 raste tash krejt në fund. Nën kryetari i Gjilanit Arbëri Ismaili ka thënë se pavarësisht rasteve të identifikuara me COVID-19, gjendja në këtë komunë po menaxhohet nga organet kompetente. Ai u ka bërë thirrje qytetarëve që t'i respektojnë masat e IKSHP-s. Ndjekim një deklaratë të zëvendës së kryetarit. Ne sot në takimin e mëngjesit kemi marrë konfirmimin e mjekëve nga Spitali Rajonal, nga mjekët tonë në ÇKMF, si dhe nga instituti që gjendja 11 të infektuarve është stabile dhe është e qetë. Ata asnjëri prej tyre nuk janë në klinikën infektive për shkak që rekomandimi i mjekëve është që të merret terapia dhe të vetë izolohen në shtëpi deri në këtë moment derisa nuk ka ndonjë rrezik shtesë tjetër apo ndonjë keqësim të gjendjes tyre. Ne si komunë, kuadër të komitetit të emergjencave, cilin në udhëheq kryetari Aziri, kemi marrë gjitha masat e nevojshme që t'jemi afër tyre, jo vetëm të atyre familjeve, por gjitha familjeve që kanë nevojë. Ka filluar shpërndarja e ndihmave, domthonë përmes komisionit të veçantë. Është një listë kogja e gjanë e jonja, është listë e cila fillimisht ka ardhur prej kryetarëve të këshillave të fshatrave dhe të lagjeve të qytetit, sepse ata janë njerëzit cilët më së miri e njohin në gjendjen ku ata jetojnë edhe punojnë. Gjithashtu e kemi edhe listën tonë prej drejtorisë shëndetësisë dhe mirëqenies sociale, lista sociale e familjeve me nevojë, cilën vazhdimisht komuna ju ndihmon, dhe po ecë ky proces mirë, nuk ka asnjë shqetësim. Nga komuna e Gjilanit do të shkojmë në komunën e Suarek, sa i përket gjendjes së pandemisë COVID-19, pra do të kemi në këtë linjë të drejt për drejt edhe kryetaren e kësaj komune Bali Muharemaj.
Zoti Muharremaj, përshëndetje nëse më dëgjon. Përshëndetje dhe për juve. Zoti Muharremaj, si po e kalon komuna e Suarekës këtë kohë virusi? Me ju thonë të drejtën në bazë të informatave që kemi nga komuna Qera, komuna Suarekës, veç disa masa e ka marrë shumë më herët, edhe më ju thonë që qëllimi kryesor është që të kërkojmë nga qytetarët ta kenë një disiplinë më të madhe, mos televizin, të rrimë nëpër shtëpia, kjo është puna kryesore në ditët e ardhshme. Masat deri tash që kemi marrë para një javë, kemi filluar me masën, në parë është bërë dezinfektimi të gjitha institucioneve komunale, një ashtu kemi bërë dezinfektimin e shtetit dhe të fshatrave. Kemi bërë dezinfektimin edhe të objekteve publike dhe private, hymjet kryesore. Një ashtu kemi një bashkëpunim shumë të mirë me policinë e Kosovës edhe me qendrën kryesore të mësisë familjare, ku shpreh rastin e falendëruar punëtorët e shëndetësisë të cilët janë momentalisht në vijën e parë të frontit të policia e Kosovës. Një ashtu kemi vendosur shatorin të qendra kryesore të mjekësisë familjare. Kemi momentalisht 3 ekipe që janë gjendje gatishmërisë që dalin tren vazhdimisht, një ashtu i kemi 2 ekipe që vazhdimisht i kemi në qendrën ose në pikën kufitare në Vermis. Deri tash kemi pas komuna Suarekës vetëm një rast për fat të mirë sipas informatave që bisedojmë me bashortin e pacientës të cilat gjendet në Prishtinë, gjendja e saj është mirë dhe besoj që sipas informative që kemi shumë shpejt do të çrohet do të kthehet në familje. E tjera raste nuk kemë, dhe kishëm pas dëshirë që mos të përsëritet në komunën Suarekës. Unë shpreh rastin me falendërues qytetarë që 4-5 ditë e fundit janë në disiplinë shumë të mirë, nuk janë të dalë vetëm për raste kur ka diçka emergjente. Një ashtu do më shpreh edhe rastin do falendëruar donacionet që vazhdojnë me ndihmën e komunës Suarekës, të filluar prej shoqata e Hetima të Ballkanit që ka shpërndar 100 pako, Viva një ashtu ka shpërndar, është shpërndar përmes kuçit kush 150 paku dhe shumë shpejt presëm edhe Elkosin, një kompani e cila është në Suarek ku do të banë shpërndamin e 400 pakov qytetarëve të komunës Suarekës. Pra ju po thoni që i keni marrë të gjitha përgatitjet e duhura në parandalimin apo përballimimin e virusit COVID-19? Të gjitha masat që kanë dalë së rekomandimet nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga Instituti nivelit kombëtar ne i kemi marrë shumë më herët, pa ato masa vazhdojnë në matutje, kështu që më thonë edhe një herë që në Suarek është qetë, pa panikë, momentalisht disa firma punojnë, disa s'punojnë, bazë të rekomandimeve që kanë dalë nga Qeveria e Republikës Kosovës, mirë po për një herë komunën e Suarekës është qetë dhe pa panikë. Qytetarët, më falë, nëse nuk ju kam dëgjuar, tha që qytetarët po i respektojnë në përpikmëri masat mbrojtëse të pandemisë COVID-19. A ka ndonjë ankesë realisht nga ana këtyre qytetarëve të komunës suaj për ngritje çmimesh në barnatore? Apo keq shfryzohet zoti Muharremaj kjo gjendje nga bizneset private në komunën tuaj? Po bëj këtë pyetje mbi bazën e asaj që në këtë kohë virusi ka pas ankesa rreth çmimeve të fryera nga bizneset private. Shiqoni, unë e veti kum dalë kum vizitu edhe qendrat e mëdha tregtare, kum dalë kum vizitu edhe barnatoret ose apotekat, kum dalë kum vizitu edhe furrat, domethënë komunën e Suarekës. Më thonë të drejtën nuk kum pa ngritjet e çmimeve, por për këtë punë ku kum shkuar jam taku me punëtorët ose punëtorët ATK-s që vazhdimisht kanë kontroll. Nuk mund me thonë dashka që nuk ka ndonjë ngritje të çmimeve, po varet edhe çyshin furnizu kohën e fundit me çfarë mollën furnizu. Unë s'kam vret, për këtë punë është detyruar në drejtoria e inspeksionit e cila është vazhdimisht në rend, bashkëpunim me policinë, mirë po nuk kisha më thonë që ndoshta nuk ka ngritje të çmimeve, po aty tek tok ndoshta ka mundësi me pas. Po nuk mund të thonë që nuk ka. Mirë po në krahasim çka po ndëgjoj me komuna Qera, unë besoj që ngritja e çmimeve në komunën Suarekës ka pas po me një masë shumë të vogël. Sido që tjetra do të ndërmerrni diçka nëse vëre ndonjë keq menaxhim nga ana e këtyre bizneseve private, sepse kjo domosdoshmërisht e dëmton edhe xhepin e qytetarit, zoti Muharremaj. Na kena marrë masa, drejtoria e inspeksionit në bashkëpunim me policinë kena mbyllur deri tash disa lokale, ju dini që është një rekomandim për qeverisë ose për institutet që lokalet nuk punojnë. Kena pas probleme me disa lokale që kanë hapur, mirë po ne i kemi mbyllur dhe kemi intervenuar me policinë. Aty ku ka nevojë, aty ku thehet ligji, drejtoria e inspeksionit bashkëpunim me policinë do të intervenon, edhe neve na mbetet si komunë, si institucione ta zbatojmë ligjin që është fuqi as çdo tjetër më shumë. Zoti Muharremaj, edhe një pyetje fare në fund, jashtë pandemisë COVID-19, si po i cilësoni këto zhvillimet e fundit politike në vendin tonë? Me thonë të drejtën, edhe njerë du me thonë që unë jam kryetari komunës dhe mirë në menaxhimin e komunës, politikat nacionale nuk janë për mu, është mirë të pyetni deputetët e Parlamentit të Kosovës, po kohën e fundit po mirëna me politika lokale, jo me politika nacionale.
Për këtë punë është Parlamenti i Kosovës, është organi më i lartë i shtetit, ata do të marrin vendime dhe kështu që edhe njerë po thonë që unë mirë vetëm me punë të komunës, edhe jam shërbim të shtarëve të komunës Suarejkës për 24 orë. Unë e kam një apel për fund, edhe kisha me thonë të gjithë qytetarëve që të marrëm masa preventive që ke marrë deri tash, të vazhdojmë me këto masa, mos të lëvizim, mos të dalëm grupe, mos shkojmë te miqtë tonë, mos të shtrëngojmë durr dhe pa panik ta mbajmë pastërtinë. Unë kam një apel të qytetarët tonë ta mbrojmë edhe ambientin dhe pastërtinë se e ndikon të përhapja e virusit. Kështu që kisha me thonë, rrini në shtëpi dhe kaloni ditë mira. Besoj që këtë sfidë, si çdo sfidë tjetër që ka kaluar Suarejka, besoj që edhe këtë sfidë do ta kalojmë me ndoshta me mas pakti probleme. Zoti Muharrema, ne të falenderojmë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë. Faleminderit ju dhe kaloni ditë mirë. Faleminderit. Vazhdojmë me informacione të tjera. Numri i madh i qytetarëve janë drejtuar një pikë të postës së Kosovës në Prishtinë për të marrë asistencën sociale. Nga sot, të gjithë përfituesit e asistencës sociale mund të tërheqin mjetët e tyre. Kjo është bërë e ditur përmes një njoftimi nga Ministria e Financave dhe Transfereve. Ministria e Financave ka njoftuar se pagesat po bëhen më herët për shkak të situatës aktuale të pandemisë dhe masave që po merr qeveria për luftimin e koronavirusit me qëllim të mbështetjes së familjeve në asistencë sociale. Kalojmë për pak qaste në Shqipëri, atje në 24 orët e fundit janë regjistruar dhe 19 raste të reja me COVID-19, duke i quar kështu në 123 numrin e të prekurve me këtë virus. Ndërkohë, ka ndruar jetë edhe një infektuar nga Tirana, që çon kështu në 5 numrin e vdekjeve. Vijon rritja e të prekurve me virusin korona në Shqipëri. Nga 930 pacientë të testuar, 123 kanë rezultuar pozitiv, vetëm të martën janë identifikuar 19 të infektuar me koronavirus, njëri prej tyre ka ndruar jetë duke i quar në 5 numrin e të vdekurve në 2 javët e fundit. Në 24 orët e fundit ka ndruar jetë një pacient i shtruar për 13 ditësh në shërbimin e sëmundjeve infektive në qendër spitalore universitare. Pacienti 49 vjeç nga Tirana me sëmundje shoqëruese diabet mellitus, prej 13 ditësh i hospitalizuar dhe 10 ditë në terapi intensive. Me gjithë përpjekjet e shërbimit të sëmundjeve infektive në qendrën spitalore universitare, rasti ndroi jetë. Në klinikën infektive në Tiranë janë të shtruar 57 pacient, 2 prej të cilëve janë në gjendje të rëndë shëndetësore, ndërsa 10 persona kanë arritur të shërohen nga virusi korona. Ndërsa harta e të prekurve nga dita e martë është shtrirë edhe në Has, Lezhë dhe Berat, ndërsa në Tiranë është regjistruar numri më i lartë me COVID-19, përkatësisht 72 qytetarë. Ndërsa shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive vijon me Tiranën 72 qytetarë, Durrësi 8, Lushnja 4, Elbasani 2, Fieri 12, Rogozhina 2, Kavaja 4, Korça 9, Vlora 4, Shkodra 2, Lezhë 1, Berati 1 dhe Hasi 2 qytetarë. Ministria e Shëndetësisë apelon qytetarët të respektojnë rregullat e distancimit social, të higjienës personale dhe kolektive dhe të qëndrojnë në shtëpi. Sot mbushën 21 vjet nga fillimi i sulmeve ajrore të NATO-s kundër canqeve ushtarake policore të Serbisë dhe Malit të Zi. Urdhrin për fillimin e fushatës bombarduese e kishte dhënë presidenti i Shtetit të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton, duke thënë se kjo ishte mënyra e vetme për të ndalur katastrofën humanitare që Miloševići po e shkaktonte në Kosovë. Sulmet ajrore kundër forcave serbe vazhduan deri më 9 qershor, kur u arrit marrëveshja Kumanovës, e cila ndryshe njihet edhe si kapitulimi i kriminalit Milošević, dhe më 11 qershor forcat serbe filluan të lëshojnë territorin e Kosovës. Kjo është ndërhyrja e parë ushtarake e NATO-s që nga formimi i saj, e cila njihet edhe si ndërhyrja historike. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të zgjeruar të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendje, vetëm t'ju bëjmë dije që Kryetarja Kuvendit të Kosovës Vjosa Osmani ka paralajmëruar një konferencë të jashtëzakonshme në orën 16. Pra, pas pak minutash do të mund ta ndiqni këtë konferencë, sapo ata të jenë të gatshëm të dalin në këtë konferencë, pas mbledhjes së kryesisë së Kuvendit në lidhje me mocionin e mosbesimit të iniciuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Ju lëm me programet në vazhdim të Radio Televizionit Publik të Kosovës. Qëndroni edhe më tutje me ne.